Kremlini akuzoi të mërkurën Ukrajinën për një komplot për të vrarë presidentin rus Vladimir Putin në një sulm me dron në rezidencën e tij zyrtare në Kremlin. Ukraina u përgjigj duke thënë se nuk ishte asnjë lidhje me sulmet me dron në Kremlin, por pavarësisht mohimeve të Kievit, inxhinierët konfirmojnë se një dron ukrainas në fakt mund të arrijë deri në Moskë. Ruslan Pukov, drejtori i Qendrës për Analiza Strategjike dhe Teknologjike në Moskë, tha se dronët ndoshta mund të ishin shëndruar si dron komercial dhe të ishin mbushur me eksploziv. Një grup ukrainas në Rusi mund të kishte ngritur këta dron nga brenda Moskës, tha Pukov, duke lejuar kështu mjetet të shmangnin zbulimin nga sistemet e gjurmimit të vendosura rreth kryeqytetit rus. Ukraina gjithashtu ka aftësinë të fluturojë një dron nga kufiri me Rusinë deri në Moskë, sipas një inxhinieri ukrainas i cili ndërton drone me specifika ushtarake. Duke folur për median britanike Financial Times, ai thotë se nuk është e vështirë të ndërtosh një dron me rreze veprimi prej 800 kilometrash, por se shënjestrimi i Kremlinit është detyra më e vështirë. Por pse nuk i kapën dronët sistemet e mbrojtjes ajrore ruse, sipas inxhinierit në fjalë? Gjatë ditës, sistemet kundër ajrore përdorin pamje optike, kështu që kalimi i një droni është i lehtë, por NATO nuk është një objektiv kaq i lehtë. Në muajt e fundit, Ukraina ka kryer një seri sulmesh me dron në depot e karburantit dhe bazat ushtarake brenda Rusisë, disa prej të cilave ishin edhe disa qindra kilometra brenda territorit rus. Në fillim të këtij muaji në Kremlin u vënë dy sisteme mbrojtje ajrore pansir, si dhe dy të tjera u vënë në selinë e Ministrisë Ruse të Mbrojtjes.